Nëse jeni lodhur nga zhurma në qytet, ajri ndotur e trafiku, vetëm një vend mund t'ju relaksoj. Kjo parajs në tokë ndodhet në Holland, një ishull i vogël i çuditshëm i quajtur Schendijk. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Gjithi e rrethuar me ujë të qetë midis grumbujve më të vegjël të tokës, në të cilin ka nga një shtëpis, ky ishull duket i magjishëm. Ata që zgjohen në këtë vend, thonë se këtu nuk mund të dëgjohet asgjë përveç cicërimave të zogjve. Këtë ishull e quajmë parajsa në tokë dhe është i hapur për turistët në pranverë, verë dhe vjeshtë, por jo në dimër. Është e ndaluar të qëndrosh këtu në stinën e ftohtë të dimrit. Vizitorët lëvizin ndërmjet shtëpive me varka, pasi nuk ka mundësi tjetër. Anijet me motor nuk kanë vend këtu, sepse e prishin qetësin, kështu që do të mernim me vete një kanoe ose një vark me vela, nëse vendosni t'i kaloni aty pushimet. Qenë dhe të gjitha kafshët shtëpiake, gjithashtu nuk janë të lejuara. Shtëpite vendosura në këtë ishull të magjishëm, shpesh nuk jepen me qira, sepse janë private.